jeni që merr ai këtu prap me Dardi Games apo edhe çu shpeshin e djem Dardi jo ka të më lut një lojë tjetër krit tjetër. Kjo loja është Payday, do më thonë që kjo loja dole, nuk e di kur dole bashkësisht, po vetëm se është me morë papore. I kini djemë, do më thonë, komplet 5.000 kopje, që mundi me morë papore. Nuk e di edhe sa e në metë, ama shumica kanë, ja kanë njësë të i morë që të sene, edhe është perfekt. Që t'ashtë i kjo, Mr. Land Spider, kush është kjo, vesë sa ma bo një invite për me luj që t'luj, ama unë për momentin jëmë rasin luj. Edhe tjetëra është se për e që t'mosken une, këllitarje është si ku me konë të shku në kozë me pini kafe. Asë nuk bënë kur gjo heq. A momentin që e bëjë qështu që e ta shtina ndryshon këtë krejt. E që të armen edhe krejtë që në tjera i ka. Ky mision është djemë kena me shku mi morë bankën kemi me thy. Edhe kemi morë krejtë pare që kemi me në bankë. Aty i keni 3-400 ta nuk e di sa. 2 vetjen metë pa u futë dhe këtu ama nuk ka lidhje. Nga vazhdojmë qështu momentin që lirohet dikusha që vjen dikush me njëra ta aktivizuar. Hajde, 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 bëm diska. Qa është të të mis? Të mis! Ta shkri, shpirët në ta shkri. Për për tuk! Qa që shka bëjnë? Hajdim pëse shto? Që shka bëjnë? Fe. Krejt jo vjedh me dukat. E me ka krejt jem, që. Se na vim të dukat. Vjedh, që ashtu? Tëm të dërësi. Që këj tipi është të ma bo invite, për nukom që kam i bo. Se nashta me të lim kismet tjetër her. Gjem më sarani edhe jo që me mor. Shushu se dhe diska më bo nishtu. Që e ka bën? E kem lidh të. Hec. Në Gjozefës mës në marrën vërsh që jena këto lidi durë sa qikës. Okej. Ja lidha durë sa qikës. Mirë. Qëfar kombinimi katastrofal djemë. Jemi të vazhdu. Hajde, hajde katolle. Ule shpirti. Ule, këqur majtas, këqur djatas. Shui, shui, qafoni. Shui, që të më leca i tishka. Stay where you are! Që, në kam po aty ty? Në kam po një ty veqër. Se ta ka zënë atë e lërë minu njërë. Get down on the ground! Get down on the ground! Down, down, down! Get down on the ground! Down, down! On the ground! Down, down! Fucking breathe! Down on the ground, you motherfucker! Stay down, people! Get down on the ground! And stay put! Stay down! In the cable ties! Stay down! Damn you, Castrovet! Get off your phone! Get down on the ground! May. Not available. Ah, okay. It's gonna wait. Get those bags to the car! Relax. This will be over soon. Stay down, people! Just... Stay down, everybody! Just... Protect you, chicken gun! Protect! Që është pak me rronë. Me rronë shkesh. E mur, hajt, hajt. O, bo një livriti në i kush. Që shem të e bo video, një orat natë shem të e bo djem. Një. Ku, ani që kë. Që shmo fryke pare. Që e ma shpejt e kombi. Që e ma shpejt e kombi. Merë një qonë, po që e ma shpejt e kombi. Down on the ground. Down on the ground. Down të ta shkri guen. Ku me mura qanten. Ku ku djem sa fort jemi të e kryqet mision. Sim. Hin. E ku mura qanten. Plenty for Vlad. Is it enough for us? Your call. Shri. I've dropped a medic bag over here. Ej jo qanten ju ka. Ej pse. E ku ju me a? Holy crap djem. Jena... Djem, për njerë me nova thash qka u bo mërë vlo, pse e u prish se asë njerë nuk më ka bo puna vaki qështu mu kry kjo mision kash perfekt. Ky, nëse e kry një dhe ju një mision qështu djem, halal ju kofte. Halal. Hajde më të speed up, hajde, qërë e shka fitu me armë treja, sene treja. Shpejt e kem kry misionin ma i qarti qa ka bo puna vaki.
Djem, dhe me vazhdu me lutin dhe një mision tjetër, shtashti. Hajde. Edhe... Edhe një. Ka... Ej, që kjo më ka kolla, seriozisht e ka... Që ka shpejt për si e krym. Hajde një e qështu, okej. Djem, tashti kom i zgjedh një dy letra. Qa po mdel tashti nuk e dihe, qka do që mdel. Êshtë mirë për mu. Choose pare 20,000 euro, got a cash bonus. Edhe get a weapon mode, tactical star. Okej, faleminderit. Edhe e kom morë që ato për mja qitë kësojna. Okej, no problem. Kjo është shumë e mirë për neve, veç. Shumë ekstrem shpejt djem e kemi kry. Go, veç dashkuj këti bossit këtu. Go, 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 mate. Ta shtë vishë presin pak për serverin. Edhe të aktivizuam më njerë qasim i të loja e radhës dhe të këshujim ta shti. Koku sa shkoj, edhe shkojmë të nëjshim pak inventurin djem. Nalu. Qysh mja bo arma jon. Qërë ta shqë. Hajde, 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 hajde. Qa kësha po atë qef me bo për një meqë ashtu a. O, preci në ashtini loj për mdo këtë direk. Hajde se nuk ka lidhje. Subtresin i primality focus around the use of sentinel guns. Uuu, sentrigan apo jetë, një qka është sentrigoni nëse keni lujt Call of Duty. Djem tash t'jemi hi, tash veqa bëj, ready! Qastjen dramatike! Shkojmë ka dalë dole, ku e kemë Blackie, ku është Blackie, qyre Blackie, kjo është taj. Okej, stay on the bench, mate. Po mdo këtë që kjo objektiva. Okej. Mas këtina ko me shku djem. Mas këtina ko me shku ka daldole që shto që. Fak. Jemi të e kry sistemin shumë mirë. Kishe nuk jem të ditë këgjë. E qërë kjo qërë qërë qërë. Ka dole më shëmes shpet. Okej su. E qita mosken. Ajde e qita mosken. Për tuk. Për tuk. Më zhujti. Për tuk. Policia tashti. O, dek, qyre djem. A ju thash. Meri. Kecaj. Puna është kesh djem, shumë kesh puna. Kej, kaka, tashti karmenor. Qa shu divit të dërën? Divit të steel and the screen and journey. Oh, crap. Djem, veqe se më ka mur gjumi, ama nuk pa lidhe. Me mushe qepin. Ta shti të ndrojmë qëtë armën të e me ta qes një tjetër. Ullu për tu. Ku ullu së staku. Ullu. A pu ullu shatë njëta. Meri. Qashtë. Iki. Blacky që qonë ta. Me qashtu, stay down. Qka është që në të jeme? E, mura se qonë. Vizë është në këtë dekë që kërë në shpirtë, po. Blacky, shaj ki punë. Get back, okay, no more. Iki. Shumë pak në të nadojë, qa kam në nadojë të është. Ku erdhen këto të fortat? Ku në shkajnë të forësa? Get down on the ground! Tek. Ki.
Uliştu. Ulu. Emura në kësine, Emura. Ku kemi më qu, Black Jets e dhije tash ku kemi më qu. X të qenje Kusho kam gju, së të qem të e pohis. A nuk im ka shohuna. Shi ku të kjo nërta. Objektive me manë stjena në security. E ku morde. A i keni morë mëre. Ku si kanë morë a kanë doka të shko. E ku ma që spatë kjeni. Qashtu të këmë të dresi. Black i gati është të ndek. Gati është të ndek i shoki tim. Ku nuk është puna mje hes. Nesë merë një qonë ma shpejtë se nga kajtë. Te kombi, ku është kombi? Iki Black i hajde. Qa kjo ka të me më pështu, goti. Thank you, hajde. Ku, më qkapen apet, Oh, hajde, help. Help, se deka. Help, qashtu. E hongra po tata, yes, e hongra, alo. E gjujta sota. You can stand up here, ok. Nimoj. Ok, ty nimojsh ty tashte. Nimoj. Hajde po shu energji. E qi tu tjem. E qi ta këto për më mush energji. Se qo energjia koqa shumë nga sa ka tu. Sko mu, hajde Blacky, hajde. Edhe dy qonta na duen. Okej, shi kjo tipi të net edhe dy qonta na duen. Come together. Hajde Blacky, hajde. Mete. Blacky is taking down, Blacky is down. Ku është down, Blacky? Ku erdha mini move tina hongra për veti? Help. Bravo, ajmë shtej muna ato. Ka o bo djall. Shka o bo këtu djemë se nga dhja shka ka bojt mushim është. Okej, Blacky was take it down. Mushim është siru pak situatën. Se shumë është problem, nuk ka shonë sa mu larguna. Iki, ku mora dhe një qonë për veti. O, iki. Shui, a i shtime, escape all the vapors. Shko. Yes, djem! Qike është djem edhe gjobi i dyt. Edhe, qartë je pasha një zëta. Po, djem që shkryet loja. Kjo është diçka shumë perfekt. Që ja kemi njës, opa, njësë dhe një inventory. Kom qertë, je fitu me, njërë dhe qatë, je. Normal, me i që fitu, qyre ku fitu, uarë, që o kjo bilupin,
edhe çdo herë ka shkoj të fitu orën të reja gjemë dhe sërë zirë që ka njësë në pëllqy që ke luaj, për mdo këtë shumë interesant, i shola ty pëllqy edhe juve, a ki borec, tash, po, po, këtë i thashtë nuk ka du me bo rekord për YouTube, djem, që ke ishtë saj përke qësojna, i shola ju ka pëllqy, djem, kom qef me lutë edhe me juve, sa të mund 3-4 veta bashkë, like, share, subscribe, edhe shihemi kismet me video në radhës së deri atëherë, peace out, djem tung.